Në qofë se do të ndërmjetësoj të këtë një kush, imagino mund jetë njëri me pozitë, njëri me pare, me lekë, me thonë, me pasuri, me tregti, imagino me të ardhë dikush, edhe ti ka i vjerë, për hatër ka ti, do shkosh diçka ose do e pranosh ndërmjetësimin e ti. E thotë, qofë se do ndërmjetësoj, thotë, ka shumë mundësi që ti pranohet ndërmjetësimi midis njerëzve. Atëherë profeti Alayhis-Salam heshtë, që ndrumi copë herë, thotë, derisa kaloi aty pari, thotë, një njeri tjetër. A i ishte prej besimtarë dhe fukare, nuk ishte nga shtresat më të pasura. Ne kemi thonë që pasuria nuk është kriter, po që me dalë ke konkluzioni, do më thënë edhe tek ideja e hadithit. Prapë i thotë profeti Alayhis-Salam, vlerësoje i thotë këtë person. I thonë i dërgumi Allahut. Ky person thotë është e njerëzit më fukare. Në qovë se thotë, do të kërkoj dorën në një femër, kemi frikë se se jep njeri, do më thonë, shqapeshe kishte në shoqëri, do më thonë. E në qovë se thotë, do flasë, thotë, masë e fjallë, nuk ja përfil njeri. E në qovë se do ndërmjetësoj, po vakin ndërmjetësimi ati nuk ka peshë. Atëherë profeti Alayhis-Salam që tha, tha i fjallë që kur më se haroni, ma e një men, se këtu deshe me dalë, thotë, pasha Allah, më thonë, ky i dyti, thotë, i vetëm, ky i dyti, është më i mirë se sa gjithë si përfaqa tokës, toka plot me qenë si a i pari. Pra, ky i dyti ishte besimtar, kurse i pari ishte prej hipokritve, prej munafikve që nuk janë besimtar. Në qëfë mos besimin, që faqë besimin? Rëndësishme, gjithë toka, thotë, me mos besimtar, ky i vetëm, tek pull, ky besimtar, thotë, është më i mirë se ata. Çështja është që ai që është besimtar është i gjallë, ai që nuk është besimtar nuk është i gjallë, është i dekur, ka shpirtin e dekur. Pavarësisht se ne nuk e shohim, njëri që lëviz, han, pin, lëviz, hecën, flet, komunikon. Por se tek jeta e besimit, se jeta ka dy, ka jetë fizike që është jeta e trupit edhe jeta e shpirtit. Te jeta e besimit ke pesha që Allahu është i vdek. Nuk ka pin vlerë. E profeti Alayhis-Salam do sigur me thonë që ty thot, me ta falë gjithë si përfaqen e tokës me njerëz të vdekë, thot, na ti falë të gjithë vdekë, me miliarda të vdekë, vetëm jep një gjallë. A e në troti thot, një gjallë me 1 miliard të vdekë, apo me 10 miliard të vdekë, nuk hy pra fare në dogari, sepse të vdekë, janë të vdekë. E këshu është edhe çështja e besimit edhe mos besimit. Neve po themi që duhet me pas kujtesë se ka ca gjona që neve na e vdesin shpirtin dhe na e vdesin fetë tonë, po e vitë vdekë, pas a hymë të ajo bota komplet që nuk ka vlerë, do me thonë. Kja Allahu Gjeleshan mu, po, normal edhe të besimtarët, dhe të njerëzit e devoqme dhe njerëzit e mirë. Atëhere, ndimesa e mos besimtarëve, ose ndimesa e diçka e tjetër, kundra fejës islamë, ose ndimesa e mos besimtarëve, kundra besimtarëve, e nëzirë robin nga feja, pëse? Kjo ndodhë me disa gjona, mund ndodhë me pasuri, pas qarim dhe më tonë. Kjo mund ndodhi me energji, fizikisht, me pjesë në luft, apo mundet që të ndihmosh me diçka, pra ti vetë jep kontributin të fizik. Kjo mund ndodhi me imazh, kjo mund ndodhi me media, ke ndorë ti, fillo pakur media që të luftohet islami, ose të bëhet diçka e tillë dhe më tonë, kundra fesë. Kjo ndodhi pra me shumë e shumë forma, qoftë, thonë djetarët e islamit edhe duke ja vdru të keqen, në më thonë pa vërtetën, që është gjithë shka tjetër përveç islamit, që mos e specifikoj, gjithë shka tjetër përveç islamit, që nuk hyke islamit, që parë dolloj fejë, qoftë duke përshmu islamin edhe muslimanët pra, me qëllimin që me ja ujë peshën edhe me imu një imajë, thani, imagino sa e rezikshme, shka i herë ome përshon këtë gjohë e po, edhe jo me këtë qëllim, po duhet me ditë se mos me e bo me këtë qëllim është më kati madhë, me e bo me këtë qëllim dhe një nga feja. Njeriu që të kuptojmë është i lirë me zjedhë, mund të zjedhë islam, mund të zjedhë fe krishterë, mund të zjedhë fe hebreja, mund të zjedhë pa e fare, mund të zjedhë ateizmin, pra. Por ne po themi se që me nejtë mrejnë në islam, që duhet me bo? Që duhet me bo me nejtë mrejnë në islam edhe mos me dalë nga ke feje madhe që na ka mundësua Allahu Gjeleshanu. Në momentin që del nga feja, themi pse del nga feja? Del nga feja sepse këtë veprim pra,
që ta ndihmosh diçka tjetër që triumfojë ndaj Islamit, kundra Islamit, ose jo muslimanët ndaj muslimanëve që profesojnë Islamin në një vend ose në një komunitet ose në një bashki ose komunë ose lagje, atëherë vllai duhet të jesh njëri që urrej shumë Allahun, duhet të jesh njëri që urrej shumë Islamin, duhet të jesh njëri që urrej shumë profetin, duhet të jesh njëri që urrej shumë besimtarët, se nuk shpjegohet ndryshe pse duhet ti më bë paj e diçka e që është kundra rrymës ose frymës së Allahut xhaleshanu edhe kundra rrymës së fesë Allahut xhaleshanu. Për çfarë më bëhesh ndaj? Sado i mund të qofë interesi, ke interes X për shembull. Sado i mund të qofë interesi në momentin ai që është besimtar, që ka i fije besim zero, momentin që ty të thuhet vllai im, po që se ti do të përfitosh këtë, do humbi feja Allah, do humbi musliman, atëherë sado qofë miliarda qofë interesi, ai që besimtari tridhet diçka zemra do të rriqet prapë. Qofse s'ke besim zemrën, pastaj do shohësh lëvërdin edhe interesin tat. Allahu xhaleshanuhu na ka dhënë neve pra një argument shumë të madh në Kur'an dhe ka shumë argumente të tjera. Ai që përmendëm neve pra ai këtë ka përmendur edhe shejhu Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab, nga i cili pra është edhe libri që ne i kemi marrë 80 pika. Ka qenë një person që quhej Sultan ul-Ulema, Sultani i gjithë dietar El-Iz ibn Abdissalam, i ka jetuar në Siri, në Damask, shumë shekuj më parë. Në kohën e kryqëzatave, ka jetuar këtu në atë kohë, ka qenë dietar i madh dhe dietar i shquar. Në atë kohë, ka pas një kryqëzat, nuk e di fiks, do më thënë, nuk kujtohet fiks, për momentin se kush ka qenë, e pare, e dyta, e treta, apo e sata, por ka qenë një mësymje ndaj vendeve islame dhe botës islame. Edhe i emiri ose sultani i Shamit, i Damaskut, i jep leje një delegacioni nga ushtrit, dhe më thonë, e tjera, armike, që të vinë në Siri, i Damask, që të blejnë armë, në uforcua dhe më vazhdu mësymje, në më vazhdu ato pushtimet e veta. Si duket i kishte morë, dhe më thonë, atë fjallëm që mos me hynë Damask, le të vazhdojnë anim. Vetë, dhe më thonë, besimtari që në fjëdim, që ose ti shetë për shemu e zemë i kej dyqon që shetë thika. Shetë thika. Ose i dyqon me leje që shetë arë. Mos me folë për rastet që janë pa leje, pasë të pëthëm, që ta dish dhe më, që ose ditë që personi që po të vje me të kërku me blej thikë, dhe blej thikë, i thikë buke. Ti e ti që është duke e kërku sepse do vrasin djetë me patricisht, nuk lejohet me jashtë nuk lejohet me jashtë. Kushdo qoftë besimtar, mos besimtari që do vritet. E jo më po bëhet fjala që me ngjit armët, aty në që duan me vrarë njerëzit, patjetërisht pse po edhe duan me vrarë muslimanët edhe në sytë tokën e Islamit. Pra, kjo të zgjat në fe. Atëherë El-Iz ibn Abdissalam, ky njeri i madh, dhe ky lut bedit xhumoje, edhe thot: "Vëllezër nderuar, xhamati i nderuar, ka ardhur koha me thon i diçka që është shumë e rëndësishme, është vërtet." Edhe të zori një fetva thot, këthem thot që në emër të Allahu thot, është haram thot, që t'i shiten thot armët thot, atyre cilët luftojnë muslimanët. Me luftu pra muslimanë, fajnë katë që ke vla muslimanë, që ti duhet me enimuatet me i shita armikut ati që t'a vrasje t'a cëptojt i vrasje fëmijët e gratë e gjitha dhe t'i pushtojt tokën e gjitha me rafë. Kjo fetva i gëzoj gjithë besimtarët në këto përvesh normal atë të parin e Damaskut që ishte i cili e mori në Burgosje e tjerë në rrallë. Ky ka qenë pra një rast që është i qartë fare që nuk duhen ndihmu pra ata cilët e luftojnë fenë islame ose e luftojnë muslimanët. Rast tjetër ke në Kur'anin famlar ka Allahu xhaleshanuhu thotë: "Innal ladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum." Ata cilët e njëjtë e dënimit, i vinë me i morë shpirtin, ka bëhet fjallë për engjëllin e vdekes, ose për engjëllin tjerë që bashkë punojnë, domethënë me engjëllin e vdekes me urdhën e Allahut, si që është tefsirin e Kuranit. I thonë atyre fime ku në tumë, ku ishin juve, dhe kush pali ishin juve u pozicionuar juve, kush është historie këtë jajit. Ato thonë, neve ishim të dobët në tokë. Kalu,
Unë mustella afin e filar, luftën e Bedrit, në luftën e Bedrit, me radhët e mosbesimtarëve që erdhën me luftu me muslimanët në Bedër, që ishte ajo betejë aq vendimtare dhe betejë e cila do ndalet vërtetën nga e pavërteta, aq e rëndësishme. Kur profeti Alayhis Salam akoma ishte rreshtuar ushtritë dhe rritën në çadër dhe lutën Allahun duke qajtë me lotin në sy, o Zot, thotë, nëse sot këto 300 ca burra nuk do t'i ndihmosh, ndërkohë që ishin 1000 ca armiq nga ana tjetër, nuk do adhurohesh në tokë, do fshihet e vërteta, do ngjeni e pavërteta, o Zot. Allahu xhaleshanu i pati premtu fitoren, ai prap lutej. Imagjino sa e rëndësishme ishte situata dhe momenti. Edhe qatë, derisa i dhe Ebu Bekri, radiallahu anhu, Zot i qoftë të knajshme, dhe qatër e dhe të vejtë rukumi Allah, pëse po është mërak, neve ne ka premtu Allah në fitoren. Sepse i madhi Zot dhe të vejtë, ja i dhukum Allah, i hëndë të ta i fedejni, në halekum, vë të vëndune, në vejrë dhe ati shëvket i të kun me lekum. Kur Allah u gjeleshanu juve, thot, ju premtoj, një nga dy gjërat, ose karvanin moshrit, ose betejën e Bedrit. E gjëmur muslimanët karvanin e moshrit, e nuk e kapën dhe ti u karvanin. Atëherë ngjeni që të fitote betejën, ishte premti prej Allahut. Me gjithë atë profeti Alayhis Salam lutej, i dërguar me Allahut lutej, Ebu Bekri lutej, gjithë muslimanët aty në rresht, nga ana tjetër, kishte disa besimtarë që ishin bon në Mekë musliman, por se nuk ishin bo hijret, edhe në kohën kur boni hijret, profeti Alayhis Salam bashkë me Islamin, ishte detyrueshme që ai që pranoi Islamin Mekë të shkonte të bëjë hijret dhe të vendosej me muslimanët. Pastaj kur u shiru Mekë, tha profeti Alayhis Salam, la hijret e Ba'del Fetr, Ba'del Fetr nuk ka më hijret mas shkrimit Mekës. Dhe çano, këto u rreshtuan nga rreshtat e mosbesimtarëve. U detyruan. Ishin një toshin me, këtë thamë, juve që të boni, jo jena musliman, e qasë jeni musliman, dilë një shpejt atë të thamë, ose do ju të bëj, do ju morë një pasurit, do ju bëj, dikush doli edhe që me fitu pikë ke mos besimtarët, thamë që të bëj në kazan halë, unë me këto jetoj, edhe u rështu kundra muslimanëve. Po që në odhi? Profeti Alayhis Salam i thote besimtarëve para bëteje, i thote, e leje këfije ku me njumit dhe ku mrabë ku kumbi thelathet i alafi, minët me larifet i mundësimi. A nuk ju mjaftoj ju, që Allah u gjelesha nuk ju mështesi ju e me 3.000 e gjë që të zbresin për ju. Belaj të spiru, qofë se juve të boni këllim, oje edu ku mi mfeuri im hadha, ju njit ku mrabë ku kumbi khamset i alafi, minët me larifet i mundësimi. Qofë se juve, thot Allah u gjelesha nuk boni sabro besimtar, 301.003 raporti, s'ka problem, Allahu Gjellegjerali do zbresit 5.000 e i gjuj për juve, dhe luftojnë aty në kratë juve. E keni fitu me betejën, e ka garantu Allahu Gjellegjerali. Dhe i fërë, e kur ka njës beteja të regrinë sahabët, shifshin, thot, u afroshin në mos besimtarët, në ato, trup, veç ku shifshin fyturot e koka, në nuk i këshim gjujt, fyturot e dora, në i thot, në nuk i këshim gjujt. I gjushin e gjujt, Allahu Gjellegjerali. Po në safet e mos besimtarëve kishtë edhe nga këto, që përmenë me emër ishën njësa që ishën besimtarë, edhe i kapi dënimi Allah, të enqët e dënimit, si shto da jemi, ata cilët i vdesin ose i marrin shpirtin e enqët e dënimit, i thonë, po juve ku ishën, qdojnë juve këtu, të pozicionum kundra muslimanme, qdojnë këtu. Kalu kuna mustadafin e filartë, tha neve ishën dobu të dobu. Qa i thonë enqët e Allah, i thonë, kalu elem dekun erdullahi wa asjaten fetu hajimunia. A nuk ishte e gjonë toka Allah, pëse vetëm Mekë? A nuk ishte e gjonë toka Allah, të shkonin me dine, të besitarët, të hapë Allah, mirësine dhe të regatit. Fe ulaj keme uahu në gjehenem mësak nësira. Këto thot Allah u gjelesha në mu, përfundimi i tyre do tjetë gjehenemi nësa përfundimi keqë në shtajtë. Ille në mështë të dafine, përveç të Allah u gjelesha në mu, atyre që janë me të nëndohën, që s'kanë mundësi me emigru, që lajës të tija unë ahilet e s'kini, asë rrugë, asë që s'kishin takat me hitë, edhe ngejnë, që prej burat, prej grave, apo prej fmive, edhe ngejnë me ke. Këto i ka justifiku Allah, po tjere që kanë mundësi me hitë, edhe nuk ikin edhe shkojnë kreshtohen mundra musliman, për atyë thotë, në gjëhenem, pra është i qanë. Ka ndodhë dhe një histori tjetër, në kohën e profetit Alayhis Salam, në luftën e çlirimit të Mekës, kur do zhirohte Mekja, profeti Alayhis Salam po e mbante lajmin të fshehtë, sepse nuk dohte që të përgatitshin mosbesimtarët pranë mushrikëve në Mekë, që mos derdhej gjakë. Ka qenë profeti Alayhis Salam i tillë që do të derdhej në gjakë, absolutisht.
thotë, e kemi të fitume, inshallah, vetëm thjesht, amon sa më pak gjakë dhe sa më pak luft. Në këtë moment, një person që quhet Hatib ibn Abi Benda. Imagino, 10 vjetë, më thonë, apo 11 vjetë, masi kishtë një profetë Ali Salatu Selam në dinë, që përshë 10 vjetë ka. Ky kishtë qenë në profetin Ali Salatu Selam në dy gjithë betejët, Hatib ibn Abi Benda. Qa boni, shkrujti i letër, një mesaj që dhe nisi me një femër që dhe ikte për Mekë, e nisi me lejmru Kurejshën, që shqipni se Muhammedi po bëhet gati në ushtri që të vinë, po shtoj Mekën në thonë se shqiroj Mekën, boni gati. Subhanallah, dopsi. Nësaj kësaj letër, du dherë të gjakuj muslimanëve, se menoj gjakë. Du bote lomë shkuna, dhe të shkote gjitha i konflikt, e duke përgatit që muslimanët, si kur me dash me një mund jo muslimanët, ndaj muslimanëve, ashtë i vite më apet. Vjet Gjibrili a.s. edhe në imron profetin a.s. edhe i thot, ka për thot shpetajmi, thot se është njës për meke. Dërkon Aliun, profeti a.s. bashkë me dika tjetër për sahabe. Edhe i kështë njoftu që është filan, thot, femër, thot, e cilë është njës me, edhe i thonë që keme vete një lajmë. I cili përshko për parinë e Mekës. Thot, jo, thot, nuk kam. I thonë e ke, nuk kam. Ore, ke, thot, se profeti Ali Salatu Selam nga ka thonë neve që e ke. Edhe nuk në ndryshë të janë bo. Po jo, ku mund të këtë pa profeti, ku e ka pa, e pëse këshua? A e ka bu rezistencën e vetë. Atëherë, i thonë, ti e ke, ose du të nëzjerë është të shi, ose neve ty du të apim robën fije, fije, dhe i sa të nëzjerë, se që është e ishe shumë rëndësishme. Imaginoni, i kështë në qefë të flokët ke gërshetë, dhe të mrejme në gërshetë, i kështë në qefë që mos të tjetë e kështë edhe në zori. Kër e panë të se kanë vetë ishë kështë kështë dërgu, thotë, bin Hatib ibn Abi Benda, dërgonë thotë Hatib ibn Abi Benda. Si u bë profetë Ali Salatu Selam, e thjeri. Omeri radiallahu anhu se kërëj të dhe thotë, dojë dërgu me Allahu të mle, thotë, tja heqë kokën ti munafiku, thotë. Pra, që të një moshë e muslimanët, dhe e muslimanët dhe qenë munafiku. Dhe me qenë dyftyrsh, jo musliman. Atëherë i thotë, mle, thotë, profeti Ali Salatu Selam, nuk i thotë, o mërë pëse i du munafikit, jo, nuk i thotë. Se si vepër ishte vepër prej munafikit. Atëherë i thotë, o mërë, thotë, e ku e ti ti thotë, se Hatib ibn Abi Benda kështë qenë bedrë, edhe ato cilët kanë qenë bedrë, i ka meru Allahu Xhejaleshanu në mu, sepse i ka falë dhe gjithë mëkatet, sa aqë rëndësishme ishte bedrëja bedrë. Për një mesën që i dhanë fesë Allahu Xhejaleshanu. Edhe thotë, o mërë, thotë, ku e diti, thotë, që Allahu Xhejaleshanu, thotë, nuk i pa, thotë, zemrat e banorëve të bedrit, aty në pismarëve të bedrit, edhe i tha atyre, juve, këne e tutje, boni që atoni se ju a ka falë Allahu. Ku e diti, o mërë, thotë, dhe më thonë, vetëm betejë bedrit, ishte ajo që ndërmjetësoj, tek profeti Alej Salam, një bëm ka që madhe, një vepër ka që madhe, që mos mu konsideru, si me thonë, mëllë i sytë profeti Ali Salatu Selam. Se për ndryshe, a i cili një monë mos besimtarë, kundra muslimanëve, ose diçka tjetër kundra fesë Allahu Xhejaleshanu, ose punon kundra fesë, mund punoj me përçarje, mund punoj me forma ndryshme me njetin që me humë feja, me humë, me unë svoglu feja Allahu, po përçmu, ky ka dalë nga feja. Me gjithë se mund jetë bezvakshë, me gjithë se mund jakin zekatin, me gjithë se mund të gjinoj Ramazanin, me gjithë se mund pojësi dhe voqë në Zotin e rrujtë, me gjithë se përgjësi ato që i bëjtë të vepra nuk shkojnë të më thonë dhejtë e kjo, se do të qenë urejtja zemrës. E lusë Allahu Xhejaleshanu që në fali edhe në mëshiroj, amin, neve në rëmgjeve dhe e nënta edhe e djeta dhe në bjullim dhe lene Allahu Xhejaleshanu këtë vargë mësimesh, pasaj të qohë një vargë mësimesh tjetër, po pra tema që janë shumë të rëndësishme dhe të mëzdoshme për besimtarët. Unë edhe i herë ju thëmë Allahu jashtë për pesë me gjithë mirat edhe me gjenet. E lusë Allahu Xhejaleshanu që këto minuta gjithet në i vejnë e peshore në vepre një antin e gjukimit dhe të nëjqyri për sëvam gjithë dhe si uve është dhe mu Zotë një ndërokë dhe Zotë një shkërbërë të sëllë Allah në rasë i në Muhammed.